10 ditë pas hapjes së plazheve, IKMT mësyn në Bregdet për prishjen e ndërtimeve pa leje, ku fillimisht është ndalur në Velipoj dhe Karaburun. Në zonën e Shkodrës, IKMT ka hasur në rezistencën e pronarëve dhe ka kërkuar ndihmën e policisë pasi ata kanë kërkuar kohë që t'i çmontonin vet kabinat dhe kanë pretenduar se nuk kanë patur njoftim. Si pas pronarëve, ata kanë investuar aty djersën e gjithë viteve dhe ishin në gjyqë për mbrojtjen e tyre. Vendimi prishjes ka dalë që në 2019, sepse nuk e ka ekzekutuar bashkia, ne tani nuk jemi procesisor. Për këtë aksion ka reaguar kryetari i PD-s në Velipoj, Nikol Marku, duke e cilësuar aksionin, një akt barbar në fillim të sezonit turistik. Jemi në 10 qeshur në vend që të vinë strukturët e qeverisë edhe të bashkisë që të hape sezonit turistik, sot ka ndarë në njërë barbare, pa njoftim, pa gjo. Me gjitha të IKMT ka shembur vetëm një kabin, ndërsa u kalon kohë dy të tjerve t'i çmontojnë vetë. IKMT ka ndërhyrë edhe në Karaburun, ku shembi një godin. Megjithatë, në zonën e Vlorës nuk ka pasur rezistent, po ashtu IKMT prej disa ditësh vijon aksionin në Radhim dhe Orikun për pastrimin e inerteve nga shembja e 62 objekteve pa leje përgjatë Bregdetit.